bëhu ai që i udhëzon njerëz me praktikën tonë ato. Kallëzoj të tjerëve në shkollë, në zonëzve që jime ta, në klasë, studentëve që i atje, punëtore ku jem punë, ku të koftë, kallëzoj ju sa mirë më falë. Pak kallëzoj ju me gojë, ma shumë kallëzoj ju me përkushtim. Vallaj, kërshojnë nuk u falë, e kërshojnë qëtësin shpirtnore, e adhurimin tënë, me lejnë e latë manuar kanë me të ndjekë me të pasuofë. Që të regojnë praktikisht se sa i mirë është Islami. E jo që kur t'nin një babë që djali për i falët, me kujtu se, do më thonë, mu shkatru familia, tash, mu, qka mu? Po në gjimë rase fatkecisht kur, apo, po pysin, ka ndonë mu me më pyt, a lejohet të hoqë mu falë në banja. Pse? Po se me më pati të rukun të u falë, tha mytin ato. Që është mara, kur nën ti, shërënën të farvenit i kun që, e janë Kosovërën e, tha, qëtorën e, qëtorën. Qëtu ka që si njerë? Po, valoj, ka si njerë. Ka njerëz që kur vajzë ati i thëtë, du më mbulu, thëtë që ku dera. Nësë kakë. Që mërë që qikën të për këtë punë? Valoj, ka njerëz e që qikën nësë kakë, për shkakë të shamisë ato. Allah në rrëta. Andaj në duhet që, me të vërtet, këta njerëz i ka tu dikusht, i ka tram dikusht ta. A i kërëtën së të që të shamin dhe rajo kryqa bot, me njerë, Allah din. Mi ka zë, jo më në bot, së zbot, ashtu, ata e në televizor, ata e në filma. Ata që po këshytin lëmë, ata filmen ata, ata zhëmë për një me ata. Ata musliman zbojnë ashtu. Apo, jo më në, qërë, ata më për një me, po, qëri për një me ku janë. Apo, që që këtë joliri, që këtë iriu, që këtë, mashallah, edhe falet, edhe i sjellë, shumë, edhe maj mirin shkollë, që të këshyre ti, më shyre filmë më në Allah, apëtën. Apo, e njerët, e nështë s'po kanë realitet ku me po, këshyre filmë, këtë që, ta është qika ti, me njere, ko më mush, me, në, me, jenë akrebove, këshive, jo, më në Allah, ka dalë, jo, se së shtë ashtu, i kanë tut, i kanë tut, s'ka faj, i ka tut, a në kanë i neve në herë të funë, kur, kur s'na kanë i, ku më në neve, apëtën? Ku me mnimu të folë, ku? Sninë Allah, dhe zë. Lojnë fort më një zonë i unë. Dikun këshillak s'ka pone i musliman që rduhet. Larga ty s'ka pone i qka. Qa ka paj? Shë lojmet, katastrofë. Ku të ndish, qka që ka shpërthy, shkyme, e di sa kësish ku ashtë atët. Pse më rla kështu? Pse kështu? Pse? Pse kështu? Nuk është buta islami kështu, të vallaj, nuk është kështu. Nuk është kështu, ka që zëmët e ka që të mërë. Nuk është kështu. Por dikujt i pëlqen që me rroj me agërdit dikujt. Jo me fletë, po me rroj me agërdit. Që si të tush, mu falj. Apo, po t'i kalzojmë, t'i kalzojmë që më stut, më stut. Vallajnë që dikush falet e në gjinane, mbulot, veç jashojmë hajrin. Apo, saj që i vjen mu falj, edhe aj që i agjeran, edhe aj që mbulot, qka kena ma pak e qka kena ma shumë. Apo, po ma pak kena rini të drogojrume, ma pak kena, ma pak kemi rini, apo që e kozmar alkoholin, ma pak kemi vrasje, ma pak kemi rrahje, ma pak kemi hajni, ma pak, ma shumë kemi respekt, ma shumë kemi nder, ma shumë kemi moral, ma shumë kemi arsimim, edukim, kjo e ma shumë, sa ma shumë rritni jo, ma shumë kemi kësi dhe ma pak kemi asi. Po që kalzojmë, dhe të gëzohet baba që kur të njën që djali për i falet, bële le thëtë, unë e s'pa falen apo birë, ti bële njën e pishpis neve dhe të falet, apëtën, le të shtyën, bële le del t'i kusht. Nga se të kuptojnë se këtë dim veç mirë ju s'jel, apëtën, veç mirë si ju s'jel. Po kush ju ka zënë atë punë? Kush me ju ka zënë? Po jo, jo dunim ju ka zënë, apëtën, gjithë jo, në familjet e juve, ku të që tjeni? Kallëzojni për bukurinë e Islamit. Kallëzojni praktikisht për ndikimin e mirë të Islamit në sjelljen e juaj, në sabrin e juaj, në respektin e juaj, në dashurinë e juaj, në mëshirën e juaj. Të gjitha këto, sikur që praktikisht i ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allahu na bëft thirrës praktik në Islam. Allahu na bëft në rrugë lëzër dhe motra, Allahu na bëft nga ata që të tjerët për shkak të fjalëve tona, dhe sjelljeve tona, dhe respektit tonë mes vetë. E dënë këtë fejë, e dënë Allahun dhe pejgamberin.